Ministri në Abu Dhabi në regull, veç sypjë për në mbrojtje, qeveria e ka para një ure një reagim në Facebook, thot që Agencia Menaxhimit e Emergjencave... Jo, faqe e kryeministrit. Jo, jo, të kryeministrit, po flasht të qeveria e kom po, është para një ure, bile gjitha, njoftu gjitha këtër dhe ka përcjellur njoftimin në ngritje të nivelit gatishmënis, edhe po monitorojnë gjendin Ministria Mbrojtjes, bazun planin e reagimit kontor për emergjenca është në gatishmëri, edhe janë mobilizuar gjitha kompanit e mirëmbajtjes e rrugve ato që verse e konfirmojnë. Ne nuk kemi shpallë gjendit jashtë zakonshme që të shpejtë kriminisë. Shkemi shpallë akoma, sa? Gjendit jashtë alarmante. Gjendit jashtë alarmante dhe ne jemi duke u morë me... jemi në... Shka ndodhë si parim me njerëzit të cilët u janë vërshu shpit, banesat, lokalit? Zakonisht kjo është një kriot një komisioni cili e bëni vlerësimin e domeve dhe qeveria mandej i pagun domet, por kjo nuk duhet të shkoj pafundësisht kështu, sepse reshje kemi me pas gjithherë, është rëndësishme që edhe komunat, por edhe qeveria, pas si që të kryhet kjo puna e vërshimeve, të intervenoj në të gjitha këto shtretër të lumenjve, në të gjitha, në edhe në për qytete, rjetet se me thonë, në trajtimi të ujrave atmosferik, mbyllin pusetat, nuk mirë mbanë si duhet, më ndaj këto shkaktojnë probleme. A është koha me u shiku probleme prej kondit tjetër? Që në Kosovë janë 10 gurthys që operojnë ilegalisht, që i kanë dzirë lumejt për i shtrateve, se shikara dhe maherët, që ta lumejt dhe maherët kanë qenë, edhe problemi është korupcion ose neglijenzë e organeve që i lejojnë gurthys me punu ilegalisht, se sa që si vjetë ka ra pak ma shumë shi se sa vjetë, ose vitin arshëm vjenë ma pak se si vjetë. Po, në nëntekst të zëvëns ministri, sa e kuptova e tha se problematika është e njëhur. Pse ka nevojnë nëntekst me u thonë? Pra ndaj edhe nuk e kuptova se nuk është pak ma i drejtë për drejtë, kur dihet se treshura kemi gjdo vitë, ndërsa dëmet që po shkaktohen, shkaku i faktorit njeri, janë edhe një element thelpsor, sepse me pas ato po përkthejen në 100 mijë euro që pëndohen nga buxheti i qeverisë e Kosovës. Për ndryshe, une një ndër raportimet e pare që e kam po për situatën të rënd, ka qenë prikrisht nga angazhimi juj si zëvëns minister, për shpresoj që dhe tjertë janë në nivel të detyres, po për gurthyst, me të vërtet, do të donim të dinim atë e për saj përket edhe licencave, edhe nëse e keni